Gjykata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm ka dënuar me 21 vite burgshti tasin Hektor Mahmutaj, akuzuar për vrasje me dashje më shumë se 2 dekada më parë. Mahmutaj akuzohet si autori vrasjes së shtetasit Gentian Jahja e ngjarje ndodhur në vendin e quajtur Kurrizi i Sinanit, ku bëhet bashkimi rrugës nacionale me rrugën e fshatit Kut të Mallakastrës. Ngjarja e regjistruar në vitin 1997. Mahmutaj qelloi me armë drejt makinës ku udhëtonte Gentian Jahja duke lënë të vrarë atë, ndërsa bashkë me ishin edhe 3 persona të tjerë që arritën të shpëtojnë plumbave. Më 14 prill të vitit 2000, ky shtetas u dënua nga gjykata e fjerit me 25 vite burg, duke shpallur atë fajtor për krimin, por ndërkohë Mahmuta ishte arratysur nga Shqipëria. Rreth 18 vite më vonë ai u arrestua në Britani të Madhe. Arrestimi i 48 vjeçart ndodhi për një vepër tjetër penale në shtetin anglez. Atë të mbajtës pa leje dhe pas verifikimeve rezultoi të ishte dënuar në Shqipëri. Gjatë procedurave të ekstradimit ai u lirua me kusht dhe u arrati sërish. Arratia e tij shkaktoi debate të shumta në Britani, derisa më një gusht të vitit 2020 u ekstradua fundimisht drejt Tiranës. Ai ka jetuar i fshehur në Britani për më shumë se 20 vjet duke përdorur 13 emra fals për të shpëtuar çdo lloj gjurmë që do të çonte në zbulimin e tij. Në betejën e tij gjyqësore, gjykata e fjerit pranoi kërkesën për gjykim në fund të cilit u dënua sërish me 25 vite burg. Për në apel, kjo mosdënim i ul me 21 vite.